Trojka e kreditorëve ndërkombëtar pritet të kthehet në Athinë gjatë kësaj jave me synimin që të përfundojë vlerësimi brenda muajit mars, njoftoi nga Brukseli komisioneri i çështjeve financiare Olli Rehn, menjëherë pas përfundimit të takimit të Eurogrupit. Trojka do të kthehet deri në fund javës me qëllim që të kemi një marrëveshje në parim në nivel teknik deri në takimin e Eurogrupit të muajit mars, konfirmoi dhe vetë ministri grek i financave Yannis Tournaras. Përderisa vlerësimi i trojkës do të jetë pozitiv, Eurogrupi pritet të miratojë disbursimin e kësit të radhës së kredisë me vlerë 9 miliard euro, theksoi Tournaras. Ndërkohë, Ministria Gjermane e Financave e ka hedhur poshtë të gabuarin shkrim të revistës gjermane Der Spiegel, sipas së cilës Greqia nuk mund të presë mesazhe pozitive për ndihmë të re përpara zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Ministritë kompetente po shqyrtojnë më tepër ndihmë partneriteti për Greqinë, deklaroi zëdhënësi i Ministrisë së Financave. Dhe shtoi se programi aktual për Greqinë ka vlefshmëri deri në fund të 2014-s. Nëse do të vazhdojë të ketë nevojë për financim, kjo do të qartësohet nga mesi 2014-s, theksoi zëdhënësi i ministrit Wolfgang Schäuble.